Dhe në lidhje me vendimin e gjykatës së krimeve të rënda që e dënoi me shërbim prove me 3.4 vjet, zotin Tahiri, ish ministrin e Brendshëm, do të kem tani në komunikim të drejtë për drejtë edhe zotin Dritan Zagani, një ish drejtuesi i policisë nga të parët që ka denoncuar lidhjet e policisë së shtetit me trafikantët e drogës në Fier dhe në Vlorë. Zoti Zagani, përshëndetje. Përshëndetje, nderuar. Kanë kaluar vetëm pak orë, të themi, nga vendimi gjykatës së krimeve të rënda. A jeni zhgënjur që zoti Tahiri, ndaj cilit ju keni bërë drejt për drejt akuza, nuk do të shkojë në burg, por ai u gjet fajtor vetëm për shpërdorim detyre dhe jo për akuzat e tjera të trafikimit të drogës? I zhgënjur pse nuk vetë Tahiri në burg, nuk kam pse të jem. Përkundrazi, jam shumë i kënaqur sepse parashikimi im ka dalë ashtu siç e kam thënë, që do bëjnë një diçka sa për të justifikuar problemin që të hedhin sy situatës, të hedhin plurë syve situatës në cilën ndodhet momentin që po kalon kjo qeverisja, edhe në tonë, qoftë në Europën, qoftë në situatën e rënduar që kemi në vendin, brenda vendit. Por jam shumë i kënaqur për veten time sepse për mua mjafton, kjo është një provë dhe më thënë se për gjyqin që unë do qoj shtetin shqiptar në Strasburg sa më parë që të njepet mundësia. Ju e shikoni këtë si një çështje personale në lidhje me akuzat që keni bërë, apo e shikoni në tërsi me implikimin e zyrtarve të shtetit me trafikun e drogës? Ju thash që në prizmin personal jam shumë i kënaqur, në prizmin general të situatës për të cilën ndodhen, kjo është një diçka që dihe, është një diçka e parashikuar. Unë kam 4 vjet që kam thënë, sa mjeta i nuk shkon në bukë, se po vajtja i do vedhe e dirama. Kështu që sa tjetë e dirama, ka po i mafjes, dhe kryeministri i vendit, si pretendoni të shkojnë në bukë, sa mjeta i, unë këta e dhja me kohë, nuk e vjen dushim. Tha është do marë një dënim, dhe mori një dënim, ashtu si qisa, simbolik, sa për të justifiku, kaqë. Me gjitha të ju dje, në prak të vendimin, kini thënë se zotit Tahiri do të dënohet, jeni disi zhgënjur me sistemin e drejtësis. Jo, u dënua, më vjen keq, u dënua, a i do marrë një dënim, thash, por një dënim sa për sy e faqe, këshu kam thënë, dhe i qëndraja sa që kam thënë, dhe kam thënë që para 4 vjetës, sa mirë Tahiri në burg nuk shkon sa tjetë e dirama a i që është, këte arrojeni. Ndërkohë, a besoni se prokuroria, por edhe gjykata e krimeve të rënda vetë, kanë qenë nën presion për këtë rast? Po çfarë nën presioni, më burri dhe, sa tje s'ka, se ekziston fare gjykata e prokuroria. Ju e dini kush ishte kryetari trupit gjykues? Një gjyqtare që më lanë burg mu me kërkesën e Senet Tahirit. Qa të thëmë më shumë për drejtsinë e presionet e drejtsisë? A e, i ka gjithët për mledhëra brenda. A tje është thjesht një grup mafios që qeverisë vendin dhe bënë çfarë të dojë, nuk ekziston më. Asë një halkë shtetit, jo më drejtësia. Drejtësia ishte një paçavur e korruptuar, sot është këthyrë një vegël në dorët mafjes, kaqë. Zoti Zagani, ju për një kohë të gjatë kini denoncuar edhe lidhjet e policisë shtetit me trafikun e drogës. Si vijojnë këto lidhje edhe në leximin që i bëni ju nga larkë Shqipërisë zhvillimeve këtu? Si vijojnë. Normal më të sofistikuara dhe më të fshehura. Nuk është më si në kohën e Samir Tahiri që ishte çdo gjë hapur, sepse e quajtën fush me lule me bosit të doj qefi. Sot, normal, nuk janë më aqë buta dhe i sa qishin në të kohë. Por, do të them që kanë ndru shumë pak, për më së thënë as pak. Situata. Lidhje me krimin organizuar, flasë gjithmonë. Dhe trafikun e drogës. Shqipëria ndodhet për para një procesi të gjerë të reformimit të gjyqësorit, ju duke qënë se keni qënë brenda sistemit të policisë të shtetit, a prisni që njerëzit e vërtet që kanë qënë të lidhur me trafikun e drogës të dënohen nga drejtësia ere? Kjo është një vorbul që është shumë shpejt të parashikohet, sepse në këtë vorbul të kryuar në drejtësinë shqiptare kanë rol shumë aktar, të brendshëm apo të jashtëm. Roli aktorëve të brendshëm është thjeshtë mos funksionimi asaj drejtësie, sepse ata që e kanë dorë këtë punë, ata janë të parë që duhet shkojnë burg. Kështu që ata janë nuk të interesuar se askush që mos funksionoj që duhet ligje dhe drejtësia. Ndërsa, roli aktorëve të jashtëm, po marim një shembull ambasadorët e huaj, është në disi më ndryshëm, sepse ata pretendojnë dhe dëshirojnë që të bëjnë një diçka të tillë. Por në situatën që ndodhen, në situatën që u krijohet dhe në kushtet që punojnë në vendin tonë, apo që bashkëpunojnë në vendin tonë, nuk do arrinë atë që të presin dhe që pretendojnë. Sepse ata vinë nga një kulturë tjetër juridike, njëzore, nga një
një situatë shumë më ndryshme në të kuptuar të ligjit dhe shtetit. Dhe nuk e di që në Shqipëri këto gjëra i bën mafia, dhe është mafia ajo që vendos, do bëhet apo s'do bëhet, kush do shkojë dhe kush do shkojë në burg. E qartë, a mendoni se pas dënimit për shpërdorim detyrat, zoti Dahiri mund të flasim edhe për një përgjegjësi institucionale të qeverisjes vendit në raport me kanabizimin e vendit për periudhën e viteve 2016-2017? Më vjen keq ndërua, kjo nuk është thjesht një përgjegjësi. Kjo qeveri kanabizoi Shqipërinë. Ne kishim një lazarat, një çiban që e kishim luftë përdit me të në gjitha format, të cilët me përfitimet e larta ekonomike që kërin nga droga, arrinin edhe të korruptonin rrugët tona, deri edhe te politika, në atë kohë kur punoi dhe mbaj rrethuaj Lazarati Qelbur. Këta janë ata që nën prizmin e saj që do zhdukim çipanin e Lazaratit, bën Lazaratin Shqipërinë. Se përse të huajt heshtën dhe vazhdojnë të heshtin në këtë situatë, kjo nuk është një diçka që mund t'i vevulen. Unë mund të them një mendim timin, por që nuk vlen hiç në atë prizëm, për arsye se gjithë i mbyllen sytë, gjithë i mbyllen veshët dhe gjithë bën kodin omerta në rritin kanabizimit. Cila ishte arsyeja, këtë nuk mund ta përcaktoj dot. Ama një është fakt, këta kanabizuan Shqipërinë, jo kanë përgjegjësi. Këta janë koka e kësaj pune. Nuk është përgjegjësi. Këta janë që gjithë kush më shumë, kush më pak, gjithë zinxhirin shtetërorës dhe shtet drejtues nga koha e Lazaratit dhe deri sot nuk kanë bërë asgjë tjetër, vetëm kanë menduar përfitimin e shpejt dhe principal nëpërmjet drogës, pastaj nga ato gjëra të tjera, se nuk janë politikan që të hyjnë diskutojnë PPP-t apo investimet apo vjedhjet mafioze që po dalin nga gjitha anët, siç i dini dhe ju, si unë nga ju i mësoj tani kohët e fundit. E qartë, ndërkohë në lidhje me luftimin e trafikut të drogës, ju si një person i angazhuar policinë e shtetit me luftën kundër trafiqeve, nga duhet filloj ajo punë në mënyrë që gjendja të ndryshojë, ndërkohë që vitin e fundit ka edhe sipas njoftimeve të burimeve të ndryshme shtritur edhe kultivimi i kanabisit në vend. Pas një betejë të qeverisë për të luftuar kultivimin dhe për të shkatruar plantacionet me kanabis. Falë, po betejë e qeverisë në gjanë asaj shprejë e Tiranës Mushkonja. Nuk është betejë e qeverisë. Është betejë e qeverisë të gjithë forma dhe metoda si ta kamufloj që mos sepse u ka dalë sheshit gjithë poshtërsia dhe pisleku që kanë bërë. Dhe kjo tani nuk mund të bëhet mos si që bëhet në 2016 apo 2017, sepse edhe Europianët u ka vajtë cika aty ku zëmban, nuk i gënjen më do të kancelarit e tyre, ambasadat, në përvendet e tyre për faktin e drogës, si që gënjen dikur, si që unë bështetën dikur në raportin 99.99% të guardet i financës. Ishte një i guardet, si e thate, jo raporti final. Kërkush nuk në të raporti final, për nëzjerin një ushtarë të guardet që e korruptuan atje dhe që tha pes lafe në favor të mafjes dhe drogës të asaj kohë. Kështu ka funksionu në princip, duke korruptu dhe duke mashtru. Por dhe në një pik të caktuar që sot u ka vajtë thika në kosk në kancelarive të Evropës nga droga dhe trafikantët e drogës shqiptare dhe nuk tolerojnë më. Atëherë që bëtë, do gjithë dhe forma, dhe format janë gjithë. Ti kujton së ndërpre, trafiku i drogës, nuk është aji prodhimi, nuk është nërpre asë një moment prodhimi, se tishtë nërpre prodhimi nga vinë këtë tonelata që kapën shqiptarët në Greqi, në Itali, në Gjermani, apo në barë Europën. 90% e tyre janë prodhim autokton shqiptarë. 10% zetja vëmë që kanë fillu aktivitetin e prodhimit edhe në vendet e shqitjes, si me teknologi dhe reja që i kanë futë edhe në Shqipëri që e dinë, dhe që në Shqipëri flitet për tunelet më dhaja, unë thjesht informacione kam e nuk mund konfirmoj gjo për të e sa jam ka i slarë. Amo informacione flasim për tunelet më dha të kultivimit me lamba që është sistemi i mbyllur i marihuanës. Zotë Zagani, Sajer ka... Kam të verifikuar vetë që kur isha në punë, ishte ky fenomen. Sajer ka akuza në lidhje me shtimin e kultivimit të kanabisit, gjithmonë qeveria nxjerr përpara raportet e Guardia di Financas. Ju thoni që ka një problem me Guardia di Financa në monitorimin e territorit, apo ka diçka tjetër që nuk shkon? Një gabuar në informacionin. Nuk nxjerr asnjëherë raportin e Guardia di Financas. Raporti i Guardia di Financas në faqen elektronike të GDF-s është i shkruar e zeza në të bardhë,
fakti është komplet ndryshe. Këta nxjerrin një prononcim. Jo, qeveria i referohet gjithmonë Guardia di Financës dhe thotë sipas burimeve ndërkombëtare, ne po e luftojmë fenomenin e kultivimit kanabisit. Ju kërkojni qeverisë të vendim të Guardia di Financës, më ndihni dhe unë do vi dorëzohem atje si kriminal që po gënjej. Po them që këto janë pretendimet e qeverisë. Prandaj po ju pyes juve si një person që keni njohuri edhe më të thelluara për të na dhënë më tepër detaje. Guardia di Financa, unë kam misë mi kontaktet vazhdushme me ta dhe qeshim sa herë përmendet këtë fenomen, dhe flitet kur qeveria dhe burimet e qeverisë përmendin Guardia di Financën për këtë fakt, flitet thjesht për një kolonel që ka qenë ca kohë me shërbim Shqipëri, i cili e tha, edhe ai ziu e tha në kuptim tjetër dhe këta e deformojnë. Ama e shkruara, e zeza në të barë, raporti guardis është komplet tjetër gjë. Nuk është e vërtet ajo që thuhet. Edhe ai koloneli që u peshkua atëherë me Semir Dajirin ministër në atë kohë dhe tha që u shkatruan mbi 98% të sipërfaqes, tha mbi 98% të sipërfaqes që ne kemi monitoruar si guardia. Pra, nga 100% sa kishin monitoruar ata që mund të ishin 10 ara, jo 1 milion 1 metra katror apo sa ka 1 milion metra katror, sa 28000 metra katror sa ka Shqipëria, nuk i kishin monitoruar. Kishin monitoruar ato ara, ato fusha ku i kishin çuar sa i miri ata. Dhe guardia i bazohet 100% të asaj që ka monitoruar dhe në ato që kemi monitoruar thotë janë prish 98%. E kupton ndryshimin? Kjo është propagandë që lot qeveria, që lozin mafia, jo qeveria, për të mbulu prodhimin e drogës, për të mbulu trafikun e drogës. Është komplet tjetër raporti guardias. Merreni, kërkojeni në rrugë zyrtare dhe publikojeni shqiptarëve ta shohin çfarë ka thënë Guardia di Financa. Nuk ka thënë absolutisht këtë gjë. Por nga ana teknike, sa mundësi ka Guardia di Financa për të bërë të mundur edhe monitorimin dhe vrojtimin e sipërfaqeve të mbjella me kanabis në vend? Guardia di Financa i ka gjitha mundësit me monitorimin 100% territorit shqiptar, por nuk varet nga Guardia di Financa, nuk varet nga partnerët, varet nga Ministria Brendshme dhe sa informacion u japin ata dhe ku i çojnë ata do fluturojnë këta. Kaq, nuk u lejohet të dalin as nga rrezja. Tjetër problem, dalin apo s'dalin ata dhe çfarë filmojnë ata dhe çfarë përgatisin ata pasën raporte. Zyrtarisht, ata nuk mund të raportojnë as një centimetër jashtë asaj që i quhet plani i monitorimit nga Ministria Brendshme dhe nga Policia Shtetit. Tjerat janë propagandë, janë mashtrime. Zoti Zagani, edhe nga informacionet që ju keni, a vazhdon kultivimi me të njëjtin ritëm i kanabisit në vend dhe e bëj këtë pyetje duke marrë parasysh edhe nga sekuestrimi nga autoritetet greke të një sasie të konsiderueshme prej rreth një ton që bëhet fjalë për korjen e kove të fundit. Shiko, kultivimi në ndjenin time, një informacionet që kam unë, është thjesht koncentruar në ato duar që kanë dhe mundësin dhe mbrojtje me pushtetit, të cilët punojnë për pushtetin, shkurt. Dhe nuk është se është zvoglu prodhimi për nevojat që ka tregu dhe trafikantët shqiptarë në Europë. Është zvoglu prodhimi për popullin e gjerë, njerëzit që atarsin e gjerë nuk i lemo njeri me kultivu si më për para. Ata rezikojnë për e provuan. Ama, kultivimi është në mënyrë të organizuar të thash. Ka vende dhe ka parcela në Shqipëri që ju i dini ashtu si që i diu nga këtu larg, që policia nuk guxon as ti shikoj shtrembër, jo të marr masa apo të veproj. Ka ambiente, ka forma dhe metoda ku kultivimi po bëhet, si që kam thënë edhe herë tjera, i mbyllur me sistem dritash dhe vaditje të brendshme. Dhe ky është një provim që ka edhe më shumë fitim. Për 3 muaj prodhimi është gati për shitje dhe ka dhe vlerë më shumë sepse fara hibride e cila kultivohet e mbyllur ka shumë më kërkesë për tregun dhe ka shumë vlerë më të lartë në shitje. Pra kjo është trafiku i vërtet, nuk është trafiku i vërtet fshatarët e Velçës në Vlorë që mbindin ashash të u lirua, u bë deti kosat e sa habila të fanë gjithë lumit o burra se kemi kushën. Nuk është ajo, është ndryshe. Ju po thoni që ka ndryshuar strategjia e veprimit të grupeve të krimit të organizuar dhe të trafikut të drogës në kultivimin dhe trafikimin e kanabisit? Që në fjalën e parë të thash, që tani është kamufluar, nuk është më si dikur, ama vazhdon në mënyrën perfekte të organizimit të krimit të organizuar. Nuk mungon ajo plotësimi i tregut, ta themi në kuptimin vulgar të bisedës. Pra, sa kërkes ka tregu nga mafiozët dhe trafikantët shqiptarë, aq ka dhe prodhim të vendit. Nuk ju mungon kjo. Ama, nuk është më si në kohën e 2016-ës të Semirit, ku vajti kilja Shashi sa kilja Jonxhës. Tani është e kontroluar, nuk i bëjmë ato budalliqe.
Nga ana e Bashkimit Evropian, në Shqipëri është vendosur edhe misioni Frontex. A pritet që një gjë e tillë të ndikojë në luftimin e trafikut të drogës? Më vjen keq që e dini funksionin e Frontexit. Frontexi ka ardhur thjesht të mbyllë çik ato dy porta që nuk i mbyllin dot tatanët për refugjatëve, kanalin që i mbytin refugjatët e Azisë, të Afrikës, Evropën. Këta kanë bërë për veten e tyre, s'kan bërë se kanë ardhur ndihmojnë apo të kontrollojnë kufit tanë. Biles, po ta shohësh nënën profesionale dhe teknike, Frontexi është dobësi për shtetin shqiptar. Do të thotë që ne sruajmë dot kufin tonë nga refugjatët dhe vinë na i ruajnë ata. E qartë. Asgjë më shumë se Frontexi. Zoti Zagani, ju falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë, për informacionin që na dhatë dhe mendimet dhe opinionet tuaja. Faleminderit juve, punë të mbarë. Faleminderit.